Njësitë specializuar atë ushtrisë së Serbisë ndodhen vetëm pak metra nga kufiri me Kosovën, alarmi është dhën nga vetë Kryeministri Albin Kurti, duke konfirmuar një gjëtë të tilë edhe me pamje filmike. Në rjetët sociale, shfajsh lëvizjet e forcëve të armatosurat të Serbisë, duke përcaktuar dhe zonat ku ka ndodhur, përka të sishë në fërsi të fshatit Bajnë të Zubin Potokut dhe në fshatin Oslar të Bujanovcit. Jemi të vedishëm se forcat armatosura të Serbis janë duke realizuar stërvitjet e regulta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokimet të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën. Jemi duke vëzhguar me kujdes nëse do të përpishen që të kalojnë kufirin, gjersa edhe kjo afrimi automjeteve të tyre ushtarake nuk është normal. Krye Ministri si jelë në vëmendje kërcenimin publik të, të disa ditëve më partë të presidentit të Serbis Aleksandar Vucic në drejtim të Kosovës, duke thënë se Serbia do të presë momentin më të mirë të mundshëm dhe do të shfrydzoj mundësin për të vepruar. Më herët, Kurti i bëri thirje mbretërisë së bashkuar që të dërgoj më shumë ushtarë në Kosovë, duke e konsideruar këtë si mënyrën më të mirë të mundshme për të parandaluar një tentativ të Beogradit për pushtim. Serbia është duke pritur një dritare mundësia për pushtimin e Kosovës në nëndizoj shefi qeveris gjatë një interviste për median dhe telegraf. Gjithashtu në fillim të javës, një opinion në Wall Street Journal lëshoj alarmin se Putini po dëshiron luft në Balkanin për endymor, dhe se sytëti janë fiksuar në Kosovë.